Oj, edhe unë i kom 100 euro të Albinit. Se, se, Albini, po ti je me LDK-në more, ti a i han porët Albinit, a? Ja ha edhe ja fshin, edhe buxhetin e komunës, me ma dhon, ja ha. Mos i ngoni kushërit se ja fshin kleçkën, ngom ti mu. Bobe, çka po bën aty? Kafe po pi. A me morra me shkua? Po menova unë mu martu me hallën e Gjermonkës, jo për veti, por për hatër t'ju që marut. Ai, bab, ajo halla e shatit, ish plak, bre. Plak, plak, po dhënë të ri. Kush mu, si po fejohet? Për kushërit e tu nga kush nuk po bën. Djemtë e hollave s'po bujnë, djemtë e dajve t'vet s'po bujnë, kushërit e tonë rrethi ma i gjonë nuk po bujnë. A ti po shkani viq vet, viq vet, viq vet. Si ngoni kushërit. Kjo dhe me nuk len kur. Si politikan para zgjedhje. Sa interesant. Ej! Ti kur të rritesh ki mu bu kryeministër. O Zelenski dojës.